kompanitujit. Me kompanitujit, valla kam fitu. O, kam fitu janë knas të fitu. Shtu, në këtë rënditje, shqiptarët e Shqipnis nga shtetet e Evropës, përkatësisht të Ballkanit, e konsiderojnë vetën shumë të varfër 55%. 55% e konsiderojnë vetën të varfër, po. Okay. Sërbët 44%, Maqedonia Veriut 47.2%, ndërsa Kosova 47.3%, edhe Mali Zi 50%. Po edhe na jena që aty do me thonë të 50% që bashkë me Malin e Zi, edhe me Maqedoninë e Veriut, 3% që e si kja si s'ke, që këtë 3% që bujarë bukosht e diçka milion mi për nejse. Në hartë lidhë, po, ta? Kësa do është ta me thonë, po, 50% njerë zë gjizë dhe konsiderojnë vetën të varë, për nëse i pytë, a e konsideroni vetën të varfën? Po. I bjen që 50% e poplit Kosovës... Thojnë po. Po. Si pasit gjinis, është endame që 54% e konsiderojnë vetën të varfën. Mashkuj, ndërsa pjesa tjetër, i bjen... Femna. Femna. Kështu që varfën, hala po duke që jena si popull. E, qërë mëre. Hajde. Që kem qëtë të femna a mashkuj? Po. Kosova që nga shteti i burrave. Pas kanë titullu, e pe? E pash. Pse shteti burav kalë, zëse na kena qef me rejgjiks? A, na kena qef shumë, kështë na... Ketë pasënin motrës, ja këmë lënë. Po, që gruja em, ka biznes vetën. Po, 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 nësë ndoj që i kam për djallit. Jo, i kam barabart. Barabart, se s'ka... A, qep se, gratë në Kosovë zotrojnë vesh 15% të pronav. Vetëm 15%. Vesh 15%, po. Mere me me. A kena shef shto me rejtë gjikës, apo? Na, që shona, na. Na vedo këto me lafi sa dush, për të na hala vendosin burat. As bizneset, as logarit bankare nuk ja u besojnë grave. As logarit bankare, definitivisht. Mere me men. Vesh 15% pronave krasu me 74% që zotronë nga burat. Po, kurse rrëth 16% numërit janë logarit bankare të bizneset në Kosovë janë prënsit grave, e 82% janë prënsit burat. O, kush kullët e na, o, gëzëm Red Gjepi. 2% këtë hamë bashkë në nësi. A kini me diska që atë Red Gjepin që arrestun për kokain të kvadorit? Garande, garande, e kam. Po, po. E 2% janë të registrum, atë në kësi bashkë në nësi. Vesh 2%. Vesh 2%. Po. A, 90% Facebook-in e kanë me amën. Po, me amër edhe me amër, me dy amërat. Amër e vetë grusë. Po, a kur vjen punat e... Edhe aty kur shkojnë komunë kret, në shkojnë që kena me pasu njënë e përbasht. Po, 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 ja, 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 ja. Shë jeta, shteti burra, shteti burra. O, te na burrat kullën, o, te djallë. Kështu që bizneset në prënësit të grave, i vjen që kanë veç 119.9 milion, anë ishtu kur të këqirë. Po, ama burrat i kanë 1.58 milion. Kërqës. Ha? Kërqës. Po, te kena qef, kena qef me rejtë gjeks, kena qef me rejtë gjeks. Tjetër, pas jena vishë të varfnijat e qëto lajme, 25% e fëmijëve jetojnë qëto në kufirin e varfnisën bot, pra kjo të ashtë ka lajme bëj me krejtë me botën, me botën. Pra 25% e fëmijëve jetojnë në varfni ekstreme, që s'kan as buk me hongër. Për mori këty, edhe një herë në Kosovë? Asë po të mori këty? Hajde, hajde. Ka bashkë më du me diqa? Jo, bashkë, dhe në pëso. Jo, hajt, hajt. A faljëm diqka shtetë i burrave s'diqka? Po. Presidentja dy shtëpin në lazën, të dëntën, në lazën e re që jëtë u marus, pja përmenë më amëve. Po, presidentja hëndë qaj 2% ishe pre që i kanë... Bashkë përësia? Një ka ble burë, një gruja, punojnë kredit. Po, dhe, anë, mire, anë, hajtë, s'pe diskotojnë, mire, dy shpin, dy gjatë, po. O, qëta që shesin uja, kam pa arin që saj kohës. O, një me. Jo, 10 fesh, po ka 15 fesh u kësh. Hybë smimi. Jo, mërë. A, shqitja, shqitja gjithësysh. Shqitja. Shqitja gjithësysh, dule, i kështë për këja, se tha, spijet uja i badovcet. Po, ta është ta mundet më pi. Po, dje, tha. Po, unë i mundet më pi. I kena bo testet, i kena kry ato problemet që i kena pas. A, po, pare dhe kam fitu së të vjeta. E, kush ke që kjo marveshje, kush e boni së Sta mu për më do këtë gjithë, dikush i ujet e ka dikën atjen që... Dikush i ujet? Po. Po të dikush i mjërat me ujet, me kompanit ujet. Me kompanit ujet, valla kam fitu. Po, kam fitu ujet në knas të fitu. Po, po dhe që më ka bo për shtypje në do marketa, qëtë më halave, se dhe që aty bletë ujet mas shumë të... Po, që aty qatë, definitivisht, po. Që shi ke pas një 7-8 loje, me të nëvesh 2-3 loje. Të një këto kompanit fillun. Po, të ushty me zveti, kush për japë ma shumë pare, për me najtë, sa të më ushit.